Shikues të Almac Press, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në këtë Agora. Ky ka qenë një vit zgjedhor i rëndësishëm për vendet e rajonit dhe për hir të vërtetës politikbërësit më shumë kanë qenë të shqetësuar dhe të përqendruar në atë se sa vende do të zënë në parlamentet respektive apo sa bashki do të drejtojnë më shumë se sa për çështjen e eurointegrimeve. Për këtë çështje dhe shumë të tjera, kam kënaqësinë që këtë Agora sonte ta ndaj me Xhelal Nezirin, analist politik. Mirëmbrëma dhe faleminderit që pranove ftesën time. Mirëmbrëma, kënaqësi. Do ta nisim këtë analizë të përgjithshme me Shqipërinë, meqë është shumë aktuale, hapja e 12 kapitujve të fundit, gjë që e përafron rrugëtimin e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian, që në fakt për qeverinë e re ka qenë edhe le të themi pika kryesore ku është përqendruar. Çfarë do të thotë njëherë për Shqipërinë hapja e këtyre 12 kapitujve dhe në një farë forma, a vjen edhe si një lloj presioni për Maqedoninë e Veriut? Shif, është një punë shumë e madhe që e ka arritur Shqipëria ta bëjë. E ka arritur qeveria, mirëpo ka një konsensus kur bëhet fjalë për agjendën evropiane dhe me gjitha partitë tjera, për gjithë spektrin politik të Shqipërisë, i cili mbështet fuqishëm çdo ligj që ka të bëjë me integrimin e vendit në Bashkimin Evropian dhe pra është një meritë e Shqipërisë si shtet, e establishmentit politik shqiptar, që me këtë shpejtësi të paparë deri më tani, të hap të gjitha klasteret ose grup kapitujt. Pra ka 6 nga diku 6 kapituj, diku 35-6 kapituj në tërësi. Kështu që Shqipëria ka thyer një rekord që nuk është parë më përpara, pra për 12 muaj, pra hapi negociatat diku në shtator vitit kaluar dhe tani i hap të gjitha grup kapituj, gjë që është një arritje shumë shumë e madhe. Ky sukses a vjen edhe si një lloj presioni ndaj Maqedonisë së Veriut, nisur nga fakti që në përgjithësi Shqipëria, Maqedonia e Veriut, disa vende janë parë si bllok mundësia për t'i futur në Bashkimin Evropian. A krijon kjo një shkëputje tashmë të Shqipërisë dhe daljen nga kjo mundësia që të dyja shtetet hyjnë njëkohësisht në Bashkimin Evropian? Po mendoj se është një lloj presioni, edhe pse tentohet të paraqitet si garë për se cili vend është para në integrim, është Maqedonia e Veriut apo Shqipëria. Ne kemi dëgjuar gjithë zyrtarët e BE-së që thonë se Shqipëria është shumë para, pra menjëherë pas Malit të Zi. Dhe për këtu kemi dëgjuar edhe zyrtarë që thonë që Maqedonia e Veriut është para, pra është kryeministri që e tha këtë dhe disa ministra tjerë. Dhe për çështja është se nuk është garë midis dy shteteve. S'ka lidhje integrimi i Shqipërisë me integrimin e Maqedonisë së Veriut. Pra as nuk mund të pengohen, as nuk mund të ndihmohen njëra me tjetrën. Pra është në bazë të meritave individuale të çdo shteti veçmas integrimi. Pra është në bazë të meritokracisë. Aq ose kur do t'i përmbush reformat, kriteret, standardet, në atë kohë do të bëhet një vend anëtar i plotë i Bashkimit Evropian. Por çështja këtu merret edhe bëhet politik dhe bëhet spektakël me atë që në farë forme në mënyrë implicite sikur dëshirohet që të tregohet një lloj superioriteti i paqenë, do të thoja, një lloj paragjykimi për Shqipërinë, si një shtet që përherë është parë këtu nga opinioni publik maqedonas, elitat politike maqedonase si një shtet i prapambetur. Bile ka një thënie që daton që nga ish Jugosllavia, që thotë se mallkuar qoftë ai shtet që perëndim e ka Shqipërinë. Thonë ka pasur një botëkuptim shumë më të zymtë, më do të thoja më të keq për Shqipërinë, dhe tani nuk mund të perceptohet fakti se Shqipëria ka shkuar para. Dhe nëse pranohet ky fakt, atëherë do të ishte një dështim shumë i madh për qeverinë e Maqedonisë së Veriut. Dhe pikërisht këtu është ndikimi i parë, do të thoja, që e bën Shqipëria me ata që ka shkuar aq shumë shpejt përpara dhe ka përmbyllur një proces që zakonisht duhen 3 vite, ka përmbyllur për një vit. Ndërkohë që ndikimi i dytë është nëpërmjet, ose presioni i dytë është nëpërmjet shqiptarëve etnik këtu. Ju me siguri nuk u kujtohet, mirëpo në 2005 kryeministër ka qenë Branko Crvenkovski. Dhe në atë kohë Ai doli me një deklaratë shumë bombastike për opinionin në Maqedoninë e Veriut, duke thënë se jo vetëm maqedonasit, por e shqiptarët do të jenë ndër të parët në rajon të Maqedonisë së Veriut që do të jenë pjesë e Bashkimit Evropian. Ai tha se shqiptarët viti kur Maqedonia hapi mori statusin e vendit kandidat për anëtarësim në Bashkimin Evropian dhe ishte një eufori, kishte një eufori shumë të madhe dhe kishte një përkrahje shumë të madhe për procesin e integrimit në Bashkimin Evropian. Dhe në atë kohë pikërisht Crvenkovski tha se shqiptarët e Maqedonisë së Veriut do të krenohen që do të jenë shqiptarët e parë në Ballkan që do të jenë pjesë e Bashkimit Evropian. Dhe tani nga ajo kohë kur Mali i Zi nuk ishte as i formuar si shtet, shkak se u formua në 2006, pra u formua nga ajo shpërbërja e mbetjes së fundit Jugosllavisë, ajo Federata Serbo-Malazeze, që quhej Jugosllavi. Dhe pra nuk ishte as si shtet i formuar në 2006. Shqipëria mori në 2018 statusin e vendit kandidat. Pra, paramendoni sa para ka qenë, 13 vite më para ka pasur Maqedonia statusin e vendit kandidat. Dhe duke qenë lidere e integrimit, tani Maqedonia është në fund të asaj vije kolone të vendeve që integrohen në Bashkimin Evropian. Një përafrim kaq i afërt i Shqipërisë me Bashkimin Evropian, në rastin më të mirë një anëtarësim i Shqipërisë në Bashkimin Evropian, çfarë do të thotë drejtpërdrejt dhe konkretisht për shqiptarët e Maqedonisë së Veriut? Mendoj se në mungesë të integrimit të shtetit të tyre, Maqedonisë së Veriut, kjo do të ishte një moment i cili mund të paraqesë kthesë shumë të rëndësishme, të madhe të skenës politike në Maqedoninë e Veriut. Pra një kthesë të madhe për shqiptarët e Maqedonisë së Veriut. Integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian, në atë skenar që Maqedonia e Veriut të ngelet mbrapa, do t'i orientojë shqiptarët tërësisht nga Shqipëria. Në rast të parë do t'i orientojë në kuptimin e marrjes së shtetësisë shqiptare. Jo vetëm nga aspekti patriotik, folklorik. Jo vetëm nga aspekti emocional, po nga ai pragmatik. Po edhe nga ai pragmatik, për shkak se ajo pasaport do t'i hap rrugën, do t'ja hap dyert e tregut madh evropian, pra është tregu më i madh në botë. 500 milion popullat. Do të jetë një derë e re për të hyrë një derë drejt Evropës. Jo vetëm për të punuar punë krahu, por për të bërë biznes, për të votuar në zgjedhjet parlamentare evropiane, për të kandiduar në zgjedhjet parlamentare evropiane, për të marrë fonde që janë të qasshme vetëm për shtetasit e vendeve anëtare evropiane. Pra, këto benefite, por edhe aspekti emocional, patriotik, folklorik, por edhe patetik, nëse mund ta quajmë, do t'i detyrojë në fund të ditës. Pikërisht, ka shumë njerëz që kanë ëndër Shqipërinë ta shohin ende shumë mirë. Pra kanë ëndër edhe të shohin Shqipërinë më të madhe. Mirë po, pa marrë parasysh, është çështje e më tepër është çështje e pragmatizmit të vetë qytetarëve që do të orientohen ande nga Shqipëria dhe në këtë rast do të kemi një do të thoja një shpërbërje jo në kuptimin institucional të Maqedonisë së Veriut, por një shpërbërje nga brenda i atij kohezioni që duhet të jetë në një shtet, pra. Duke qenë pjesë e familjes evropiane edhe ai aspekti pragmatik do të jetë shumë atraktiv. Në këtë rast, duke marrë parasysh dhe afërsinë gjeografike, po ashtu edhe lirinë e lëvizjes nëpër kufijtë e rajonit, që edhe aktualisht ekziston, do të kemi një lidhje shumë shumë më të ngjeshur, më të madhe të shqiptarëve këtu, si në aspektin politik, ekonomik, kulturor, për shkak se edhe kulturor nuk e kemi ne tash të një që na bën të gëzohemi, edhe pse duhet ta kemi. Pra në të gjitha aspektet do të jenë më të lidhur me Shqipërinë se sa Maqedoninë e Veriut. Dhe tani ka do të shkoj ajo rrugë më pas? Si do të reflektohet në Maqedoninë e Veriut duke marrë parasysh se edhe te maqedonasit tashmë 215, ja është numër zyrtari i Ministrisë Brendshme Bullgare. 215.000 maqedonas kanë marrë shtetësi, pra, pasaportë bullgare. Dhe tani pjesa tjetër do të marrë pasaportë shqiptare. Tani ka ide pastaj ekzistimi i një shteti që quhet Tek një pikëpyetje e madhe. Le të ndalemi pak në Kosovë, sepse edhe Kosova ka kaluar një vit zgjedhor me goxha problematika politike, me ndryshime balancash politike, me ndryshime edhe të udhëheqësve në parti të caktuara politike. Me bllokime institucionale, me bllokime marrëdhëniesh ndërkombëtare, domethënë ka pas edhe Kosova një vit goxha kompleks. Si vjen në gjykimin tuaj ky vit elektoral, zgjedhor, krijim institucionesh në Kosovë dhe si e ka krijuar ky shtet tashmë edhe qasjen me ndërkombëtarë, sepse duket që sidomos amerikanët kanë qenë goxha kritik. Ka një polarizim të skajshëm të shoqërisë në baza politike. Pra, kemi një polarizim të atillë që pamundëson bashkëpunim ose koalicionim midis partive politike në Kosovë. Pa asnjëra nuk i beson asnjërës. E tani, si do të zhvillohet skena politike më tutje, unë mendoj se edhe zgjedhjet e dhjetorit, pra sot më duket ka nënshkruar shpërbërjen e parlamentit, presidentja e shtetit Vjosa Osmani, që do të thotë zgjedhje të reja brenda dhjetorit, dhe ato zgjedhje nuk do të thotë që do të prodhojnë ndonjë rezultat të ri, pra ky do të jetë poshtë lart. Nëse nisma e zotit Lima, tash varet se nëse do të shkojnë në koalicion, mund të shkojnë në koalicion jo me AAK-n, por me ndonjë parti tjetër, me LDK-n, ose edhe me PDK-n. Por ta zëmë se nisma nuk do të arrijë që të kalojë pragun. Edhe ato janë 4 ose 5 deputetë që mund të shpërndahen nëpër parti të ndryshme. Do të jetë plus minus një deputet, çdo parti do të dalë me rezultat, pra nuk do të lëviz shumë ky rezultat. Pra kemi ne skenarin e Bullgarisë që mbajti 6 palë zgjedhje, çdo 3 muaj kishte zgjedhje dhe çdo 3 muaj rezultati ishte i njëjtë. Derisa u bindën partitë politike se do të duhet një lloj koalicionimi edhe pse çdo njëra ka vija të kuqe. Dhe u bë një lloj marrëveshje dhe tani ka një qeveri që funksionon me probleme, por megjithatë ka një qeveri politike atje. Pres një normalizim të situatës, duke marrë parasysh se Kosova nuk është Bullgari, ku Bullgaria është anëtare e NATO-s, anëtare e Bashkimit Evropian. Dhe Nuk e ka ka këtë luks që të ngelet pa qeveri edhe 10 vite, për shkak se funksionon shteti pa problem. Kosova nuk e ka atë luks. Kosova nuk është as anëtare e NATO-s, as e BE-s, as e OKB-s, nuk është e pranuar nga gjitha shtetet e Bashkimit Evropian dhe ka një Serbi agresive që kërkon ndonjë shkak që ta aneksojë veriun e Kosovës. Dhe në këtë situatë mendoj se është çmenduri që deputetët, partitë të udhëhiqen me interesa shumë të vogla, shumë konkrete partiake. Dhe thotë në Kosovë nuk e kemi më një LDK të mëparshme që ishte ku i bënte edhe zoti Rugova, por edhe pas tij zoti Isa Mustafa, bënte kompromiset edhe më të mëdha, duke lënë edhe vendin e kryeministrit. Ndoshta ata kishin një mendësi tjetër politike. Nga po shka për hir të shtetit, dhe pikërisht ajo mendësi mendoj se i ka bërë që sot Kosova të jetë e pavarur, për shkak se kanë qenë procese të rënda. Kemi pasur po ashtu edhe zotin Thaçi, zotin Veseli, që kanë pasur një botkuptim tjetër mbi politikën. Edhe kompromisi është pjesë e rëndësishme e politikës. Me që i përmendët edhe zotin Thaçi dhe zotin Veseli, ky moment që po kalon tani Kosova, a mund të jetë edhe produkt i nga njëra anë një lloj vetëkënaqësie që përjetoi Vetëvendosja për mënyrën dhe numrin me të cilën erdhi në pushtet, pra u ndie, le të ndoshta ju krijua një lloj vetësigurie, dhe nga ana tjetër mund ta ketë shkaktuar edhe mungesa e figurave në kampin tjetër të figurave si zoti Thaçi, zoti Veseli apo dhe të tjerë që janë duke u gjykuar në gjyqin e Hagës. Domethënë, mund të jenë këta dy komponentë, vetëkënaqësia njërës palë, mungesa tek pala tjetër që ta kenë sjellur këtë situatë në Kosovë? Po është e vërtetë se këto dy faktorë që i përmende kanë krijuar mundësi për partitë politike, posaçërisht për vetëvendosjen që të pozicionohet ashtu si është pozicionuar. Pra o unë e marr pushtetin si parti e vetme, o nuk ka qeveri. Pra kjo është ajo që do të thotë kjo vetëvendosja. Dhe duke marrë parasysh sistemin politik të Kosovës, që ka 120 deputet, me 10 deputet të garantuara për pakicat, dhe 10 deputet tjerë, po ashtu edhe që u dedikohen partive më të vogla nga minoritetet, do të shumë rëndë të fitohet një shumicë që do të jetë mbi 50%. Pra që do të i mundsoj që të formoj qeveri vetëm me pakicat, ose të formoj vetë, aq më pak. Do të fitoj kjo vetëvendosja diku mbi 60 deputet, 61 deputet, që vetë formoj qeveri. Gjë që është gati, gati e pamundshme, u mundësua një herë që fitoi mbi 50%, 2021 nëse nuk gaboj, dhe ajo është momentum që nuk përsëritet më. I ka ndodhur vetëm Rugovës dhe tani Kurtit mund të përsëritet pas 20 viteve ose 10, 15, mirëpo nuk përsëritet tash. A mendoni se realiteti ose koha ose momenti politik në cilin Kosova gjindet ka prodhuar politikanë të cilët, duke ju referuar shembullit të Rugovës apo Isa Mustafës më përpara, që kanë lëshuar goxha poste të rëndësishme për të avancuar shtetin Kosovën si shtet? A ka prodhuar koha ca politikanë që egoja nuk i lë t'i bëjnë këto kompromise që të jenë në shërbim të një grupacioni më të madh se sa grupacioni të interesit të tyre? Unë mendoj se është rezultat i papjekurisë politike. Dhe tash Kosova është shtet i ri dhe mendoj se ka ardhur në skenë një gjeneratë e cila nuk e ka idenë e vlerës që të kesh shtet në mes të Europës. Pra, shtetet është rëndë të krijohen kudo shtetet e reja. Është rëndë edhe në Afrikë të krijohen, është rëndë edhe në Azi, në lindjen e largët të krijohen. Mirëpo të krijosh një shtet në mes të Europës ka qenë jo rëndë, po e paimagjinueshme. Dhe tani Kosova ka shtet, Kosova është shtet. Dhe të eksperimentohet me këtë shtet të ri, në këtë formë mendoj se është e papërgjegjshme politikisht, nga gjithë elitat politike atje, nga gjithë partitë politike atje. Kjo dëshmon se i gjitha investim, por edhe i kosovarëve, edhe i faktorit ndërkombëtar nuk vlerësohet, nuk merret parasysh. Pak më përpara e përmende se të krijosh shtet është e vështirë. Po të mbash shtet, kam përshtypjen që është akoma dhe më e vështirë. E përmende në fillim të fjalës tënde që Maqedonia e Veriut e ka nisë rrugëtimin e vet drejt Bashkimit Evropian në 2005-ën. Më kam përshtypjen ka qenë zonja Sheqerinska në atë kohë. Një hap i rëndësishëm, entuziast për Maqedoninë e kohës, që vinte si një arritje edhe nga implementimi i marrëveshjes së Ohrit, nga i 4 vjeçar që kishte kaluar dhe disa reforma të realizuara. Por që ka marrë plot 2 dekada që ky status ka mbetur në vend, me përparime të vogla, me kushte goxha të vështira për Maqedoninë e Veriut. Cilat mendon që janë disa nga faktorët që mund të m'i rendisësh më të rëndësishme që e kanë stopuar Maqedoninë e Veriut në 20 vite drejt këtij rrugëtimi? Po mendoj se dy janë pengesat kryesore që kanë vonuar aq shumë këtë integrim. Është problemi me Greqinë, që realisht daton që nga pavarësimi i Maqedonisë së Veriut. Mirëpo në dokumentet e historisë shohim që nga përfundimi i luftës dytë botërore, kur formohet Federata Jugosllave dhe Titoja vendos ta quajë Republikën e Re, pra atëherë formohet kjo republikë në këto kufi, Maqedoni, një term i cili përdoret për një rajon në veri të Greqisë, pra me kryeqytet Selanikun, që po ashtu quhet Maqedoni, që nga atëherë ka pasur mosmarrëveshje midis Jugosllavisë së atëhershme dhe Greqisë për shkak të emërtimit të Republikës me emrin Maqedoni. Ne dimë se Maqedonia është një emër që lidhet me maqedonasit antik. Mirëpo, ky problem ka qenë, edhe pse historik, ka qenë shumë i rëndësishëm për Greqinë, shumë prioritar. Është pak paradoksal që Evropa asocion në të ardhme, në perspektivë të ndritur, në miqësi, fqinjësi të mirë, në një miqësi solidaritet midis shteteve. Ndërsa këto vende asociojnë në të shkuarën. Në të shkuarën, pra, historia bëhet pengesë e një të ardhme të ndritur, duke marrë parasysh praninë e madhe të ruse në Maqedoninë e Veriut, por edhe në rajon, në Serbi, Mal të Zi, Bosnjë, në veri të Kosovës. Perëndimi pa të udhës që të bëjë çmos që ta marrë Maqedoninë sa nuk është vonë. Dhe pikërisht për këtë u angazhua që të arrihet ajo marrëveshje. Pra një pengesë u hoq nga rruga. U tejkalua me marrëveshjen e. Ndërkohë që pengesa e dytë u paraqit në vitin 2020, kur u mendua se Maqedonia e Veriut do të hapë negociatat dhe do të nisë procesin dhe do të ecë përpara. Por doli Bullgaria që bllokoi për shkak të historisë para luftës dytë botërore, që nënkupton figurat historike, heronjtë, shkrimtarët, gjuhën, pa çfarë gjuhë ka qenë para 1945-ës, pra kur është kodifikuar gjuha maqedonase, ka qenë gjuhë maqedonase apo gjuhë, gjuhë tjetër. Bullgaria pretendon se ka qenë gjuhë bullgare dhe gjuha maqedonase është krijuar mbi dialektin lindor të bullgarishtes. Pra filluan këto çështje që sërish kanë të bëjnë me historinë dhe u bllokua sërish Maqedonia e Veriut. Dhe u bllokua në momentin kur uh, parashikohej që bashkë me Shqipërinë në një grup të bëhen pjesë e Bashkimit Evropian. Është bllokada e dytë e Maqedonisë së Veriut që erdhi nga Bullgaria që e pengoi edhe më shumë procesin. Dhe këto dy bllokada është e natyrshme, duhet të jemi realistë ta themi është e natyrshme që të, të, të shkaktojnë zhgënjim te populli maqedonas. Ata mendojnë se kanë bërë një uh, sakrificë të madhe po, kombëtare. Shumë, shumë sakrificë që ta ndrojnë emrin e shtetit fillimisht, për shkak se qenësinë e, e vet e kanë lidhur drejtpërdrejt me shtetin. Ky kompromis me emrin e shtetit, ata e kanë e kanë parë si sakrificë shumë të madhe që do t'i vënë atë shiritin e shpejtë të integrimit në në Bashkimin Evropian. Pra, jo të shkojnë negociatat 5 vite, po për 2 vite negociatat do të bëhen pjesë e BE-së. Ashtu ishin narrativat kur u ndryshua emri. Mirëpo gjë që nuk ndodhi, pra ishte Bullgaria që bllokoi Maqedoninë e Veriut. E përmenda pak më parë që maqedonët bënë një sakrificë të madhe në emër të shtetit. Po realisht brenda Maqedonisë së Veriut ata që duket se vazhdimisht kanë sakrifikuar kanë qenë shqiptarët. Një element shumë i rëndësishëm dhe një element kyç për mbajtjen e, e këtij shteti. Si e shikon sot uh, forcën politike që kanë shqiptarët në menaxhimin e shtetit? Jo vetëm në mbajtjen e shtetit, po në menaxhimin e tij. Shqiptarët këtu në Maqedoninë e Veriut kanë qenë në pritje tre dekada të fillimisht dy dekada në të, të integrimit në NATO, për shkak të inateve personale, konjunkturale, partiake, ose për shkak të ndikimeve serbe, ruse, kështu me radhë që të presin këtu të bindet elita politike dhe të marrë vendime për, për që do ta bënin vendin anëtar të NATO-s. Dhe tani janë në pritje të integrimit në Bashkimin Evropian. Uh, janë më shumë presin se sa, do thoja, Shqipëria priti 4 vite, mirëpo shqiptarët këtu presin diku 3 dekada. Dhe kjo pritje po bëhet gjithnjë më shumë e lodhshme për vetë vetë shqiptarët. Dhe uh, mendoj se kohëve të fundit edhe nuk kanë më edhe vullnet për të bërë presion, por edhe fuqi për të bërë presion, pra fuqi politike. Uh, nuk kanë ndonjë figurë politike që do të tentojë të ndërmarrë iniciativë për të zhbllokuar komunikimin me Bullgarinë, siç ka pasur më parë. Meqë jemi tek fuqia politike, koalicioni që udhëheq momentalisht me Maqedoninë e Veriut. Politikisht, shqiptarët kanë fuqi politike në menaxhimin e shtetit apo edhe për shkak të favorit që i bëjnë numrat VMRO-DPMNE-ja udhëheq me një lloj vetëbesimi dhe ndoshta edhe me një mosmarrje shumë në konsideratë të elementit shqiptar, herë pas here. Shqip, nuk kanë. Shqiptarët nuk kanë fuqi politike për momentin. Kanë fuqi administrative, që të administrojnë institucionet, po kur bëhet fjalë për politikat, pa për, për politikat ato që formësojnë uh, identitetin institucional të, të qeverisë, të, të shtetit, mendoj se kanë, nuk kanë, ose kanë shumë pak. Historikisht shumë pak ndikim. Dhe kjo është shkaku i në radhë të parë i numrave që mori VMRO-DPMNE. Pra, përherë shqiptarët kanë pasur uh, ndikim kur ka pasur një baraspeshim të forcave te maqedonasit. Njëjtë si në Shqipëri, kur kishte baraspeshim të forcave midis PD-s dhe PS-s, ishte LSI ajo që me 6 deputetë që ua merrte gjitha ato ministritë kryesore, edhe presidencën dhe, dhe kështu luante në, në atë baraspeshim të dy forcave kryesore. Dhe mendoj se këtu shqiptarët gabuan që nuk arritën ta ruajnë këtë baraspeshë. Me qëllim që nesër edhe një deputet më shumë që të kishte një forcë politike, të mund të bënte diferencën. Të bënte diferencën. Dhe këtu nuk u treguan vizionar atë se duhet, mirëpo çështja tjetër është edhe është me faj të vetë shqiptarëve, pse kanë shumë pak peshë ose hiç në qeveri ose në Maqedoninë e Veriut në proceset në përgjithësi. Është problem i shqiptarëve për shkak se këtu me siguri e keni vërejtur se kur dilet në zgjedhje nuk përmendet zgjedhjet janë parlamentare, mirëpo më shumë përmendet pushteti, qeveria, se sa parlamenti si institucion. Ne nuk i zgjedhim deputetët për t'i çuar në qeveri. Ne i zgjedhim për t'i debatuar çështjet në parlament. Dhe unë jam ithtar i idesë që nuk është patjetër që një parti politike shqiptare të jetë me çdo kusht ose pa kusht në qeveri. Ne kemi 30 deputetë, ashtu, kemi votuar për 3-4 parti që i kanë 30 e ca deputetë aktualisht. Nëse pozicioni që i ofron VMRO-DPMNE me 58 deputetë të fituar dhe pa nevojë që të ketë partner koalicioni shqiptar, për shkak se me Znamin i kanë 64 deputetë. Dhe nëse të ofron një pozicion pa pushtet, pra atëherë nuk ka dhe jo vetëm VLEN-i, po asnjë parti tjetër s'ka. Sepse fundja s'ka pse futet në qeveri presupozohet që parlamenti të jetë një lloj kontrolluesi po, edhe mbajtje balancash po, edhe pushtetit qendror. Me 30 deputetë je forcë e konsiderueshme politike që mund të përshpejtosh proceset, mund të bllokosh proceset, por edhe një gjë tjetër, pra, nuk ka ekzistuar deri më tani qeveri pa shqiptar. Pa nëse thua jo nuk vi me këto kushte, ajo nuk mund të ajo ta jep fuqinë politike që të nesërmen të kesh një pozicion shumë të fuqishëm. I përmendëm pak më parë VLEN-in, meqë bashkëqeverisin momentalisht. Por megjithatë, edhe brenda vetë VLEN-it kanë filluar, duket se është bërë një tenxhere me presion, ku nuk është arritur bash pika e vlimit, por kanë filluar le të themi testimet e forcave, matja e forcave se kush do të jetë lideri, kush do e udhëheqë VLEN-in. Ju si e shikoni këtë matje forcash edhe kë shikoni më të mundshëm që do të jetë lideri i këtij koalicioni? Si, si koalicion me 4 parti, me 3-4 deputetë secila, 2, 3, 4, një parti ka vetëm një deputet në atë koalicion, dhe me struktura që diku ngërshetohen, diku koordinohen, diku nuk koordinohen, garojnë njëra me tjetrën. Nuk besoj se mund të funksionojë si koalicion afatgjatë. Ky koalicion u krijua para zgjedhjeve 2024-s dhe deri më tani u është e dashur që të fuzionohet në një parti politike. Nuk mund një subjekt politik, një subjekt juridik, qoftë politik, qoftë ekonomik ose sido që ta quani, funksionoj me 4 udhëheqës. Patjetër duhet të ketë një udhëheqës, një hierarki të qartë, që të dihet se kush ndaj kujt përgjigjet dhe kush për çka ka përgjegjësi në atë subjekt. Dhe kjo udhëheqje ose ky drejtim kaotik i koalicionit nuk besoj se do të zgjasë shumë. Pra do të vinë në një moment kur nuk do të përputhen interesat e të gjithëve aty. Dhe çfarë do të shkaktojë kjo mospërputhje? Kjo do të shkaktojë, mendoj se nëse nuk arrihet që të nuk arrin që të bashkohet në një parti politike, VLEN pas vitit të ri. Ka gjasa që të shpërbëhet, njëjtë siç u shpërbë Aleanca Kombëtare për Integrim. Pra kemi daljen e zotit Sela nga ai koalicion. Dhe tani ka mbetur një koalicion i BDI-s me zotin Taravari dhe Lëvizjen Populli. Pra, edhe ajo s'është garanci se nesër këta pas zgjedhjeve nuk do kemi daljen të Taravarit pas zgjedhjeve të janarit që përsëriten në Gostivar dhe Vrapçisht. Ose nuk do të kemi dalje të Lëvizjes Populli me një deputet që është zoti Skender Rexhepi. Pra nuk do të ketë, pra këto koalicione janë parazgjedhore dhe nëse nuk krijohen strukturat menaxhimit të tyre, nuk besoj se mund të ekzistojnë më pas. Kë shikoni si potencial për të qenë udhëheqës i VLEN-it? Se duket sikur ka dy. Mes Tetovës dhe po. Çairit luhet. Ka dy, është zoti Izet Mexhiti, që fitoi Çairin, një komunë e cila u pa si arenë kryesore e përplasjes te politika shqiptare. Dhe është zoti Bilall Kasami që po ashtu fitoi një komunë që është e rëndësishme për shqiptarët këtu. Është komuna e Tetovës, që llogaritet si kryeqendra e shqiptarëve këtu. Dhe pikërisht këto dy figura pretendojnë që të jenë liderë të Vlenit. Mirëpo, ajo që unë mendoj se pamundëson bashkimin e këtyre është mungesa e një ideje dhe ideali të përbashkët, për shkak se njerëzit nuk bashkohen vetëm për interesa. Ndonjëherë bashkohen ose Duhet edhe një filozofi politike, një frymë politike. Një ide që edhe nëse nuk është një person i caktuar aty, ideja do të vazhdojë. Prandaj një ide, jo vetëm sa për të qenë ide, duhet një ide reale, një ide e kapshme, një ide që do të transponohet pastaj te struktura, anëtarësia, që me tre fjalë do ta thotë çdo mbështetës i Vlenit. Duhet një ide e cila është e realizueshme, është e mirë, është e kapshme dhe e cila më pastaj do t'i përbashkojë edhe këto liderë që janë të konfliktuar ose garojnë kundër njëri tjetrit. Por çështja kryesore mendoj se problemi kryesor është paqëndrueshmëria e koalicioneve, për shkak se të njëjtat bëhen duke u bazuar në matematika të thjeshta, në atë aritmetikë zgjedhore, pra i ke 100.000 vota ti, unë i kam 50.000 dhe do bëjmë 150.000, gjë që nuk del ashtu rezultati, e pamë se nuk del ashtu. Dhe mungesa e idesë për të bashkuar të gjithë njerëzit që janë të ndryshëm. Referuar të gjithë këtyre komponentëve që numëruat tani në fund. A ekziston edhe mundësia tek surprizat e zgjedhjeve të parakohshme? Po unë mendoj se edhe zgjedhjet e parakohshme janë shumë shumë të mundshme. Janë të mundshme për shkak se jo se VMRO DPMNE ka një rezultat të mirë në këto zgjedhje. VMRO-ja ka diku 130.000 vota më pak se sa vitin e kaluar që mori. Pa vitin e kaluar mori 430.000 vota, tash ka marrë vetëm 300.000 vota. Pra, ka një rënie shumë shumë të madhe. Mirëpo, çfarë mund ta shti VMRO DPMNE që të shkojë në zgjedhje të parakohshme është fakti se edhe LSDM-ja ka rënie. Pra LSDM-ja është në një dezorganizim total. Pra kemi një udhëheqësi e cila është anemike, është pa fokus, pa energji, pa vullnet që të bëjë diçka. Mbron vetëm bizneset e njerëzve që janë rreth kryetarit dhe të kryetarit. Kështu që nuk ka ndonjë shenjë se ajo mund të ribëhet ajo parti. Nga ana tjetër, Levica që vlerësohej se do të ishte një zëvendësim për LSDM, si në rastin e Greqisë, kur PASOK ra dhe u ngrit Siriza si parti e re. Por kjo nuk ndodhi në këtu te ne, për shkak se Levica nuk u ngrit. Nëse matematikat brenda VMRO-s do ta tregojnë se do të fitojë më shumë se 58 deputet, ajo do të shkojë në zgjedhje të parakohshme. Do të shkojë edhe për një arsye tjetër, do të shkojë për shkak se nëse do të ketë ndërmend të përmbush parakushtin kryesor për hapjen e negociatave, për çeljen e negociatave, që është ndryshimet kushtetuese në përputhje me propozimin francez, atëherë do t'i duhet një mandat i tërë, pra nuk mund ta bëjë në gjysmë mandati. Për shkak se ajo do të ishte një strategji e gabuar partiake. Ajo do ta bëjë, do t'i duhet një mandat të tërë që ta amortizojë me kohë këtë kompromis që do ta bëjë. Dhe këto janë tre arsye që mendoj se do të ketë zgjedhje të parakohshme. Konvenim dhe matematika. Kujt do t'i kushtojë më shtrenjtë vajtjen në zgjedhje të parakohshme? Vlenit apo forcave të tjera, se s'po themi dot edhe AKI se ka fillu shpërbërja. Varësisht, pra, nëse Vlen arrin të konsolidohet si një parti politike, me gjitha nishanet, me gjitha strukturat, hierarki precize, sakt, atëherë besoj se Vlen ka një momentum që mund të shënojë rezultat të mirë. Në të kundërtën, nëse do të ketë rikonfigurime të reja, por edhe ripozicionime, por që nëse do të ketë edhe parti që vetë do të garojnë, atëherë do të ngelen në atë domenin e partive të vogla, pra partive satelit që hyjnë e dalin nëpër koalicione të ndryshme qeveritare. Edhe te BDI-ja, pra nëse do të arrijë që të bëjë një reformë të thellë në Kongres, duke sjellë njerëz të ri, duke promovuar figura të reja, politika të reja, një koncept modern për politikën, jo me atë që e kemi parë dy dekada ose tre dekada, që sa ka 23 vite që nga formimi i saj, pra e kemi të njëjtin, të njëjtin narrativ që kjo A e dhanë provën të rinjtë e, e promovuar në BDI? Shif, nuk mund të pretendohet që me një palë zgjedhje që ju e dini se Mickoski u zgjodh në 2017 dhe nga atëherë deri në 2024 ka humbur në të gjitha ciklet zgjedhore. Ka humbur për zgjedhje lokale, humbi zgjedhjet parlamentare, humbi zgjedhjet presidenciale prej LSDM-së. Mirëpo, vizioni dhe energjia ai që demonstronte në udhëheqje me VMRO DPMNE ka bërë që njerëzit të besojnë se ai e ka uh, përnjëmend ta çojë partinë drejt fitores madhe, pra drejt, drejt marrjes së pushtetit. Dhe varësisht se çfarë përkushtimi do të ketë udhëheqja e re e BDI-së, ose njerëzit e ri të BDI-së. Pra nëse janë aty vetëm për të qenë, nëse janë aty vetëm për t'u fotografuar, nëse janë aty vetëm për, s'di, për të kërcënuar ose për të shëruar komplekse me njerëz të tjerë, atëherë nuk ka edhe, edhe perspektivë ajo gjeneratë. Mirëpo nëse është një gjeneratë me vizion, që ta ndryshojë politikëbërjen në, në BDI. Nëse njerëz të duhur do të zgjidhen dhe do të zgjedhin një koncept të duhur të reformimit konceptual të partisë, mendoj se zgjedhjet e parakohshme do t'i do t'i sjellin një rezultat të mirë kësaj partie. Andaj edhe mendoj se është është çështje e kalkulimeve politike që do të bëhen para uh, se të shpallen zgjedhjet e parakohshme, nëse shpallen, ajo do të jetë diku nga mars prill, që do të shohim se si do të zhvillohen deri atëherë proceset brenda partive, por edhe në skenën politike, që të mund të shohim se kush mund të përfitojë më shumë nga ato zgjedhje. Unë të falenderoj shumë për të gjitha mendimet që ndave në këtë agora dhe urojmë që të kemi qenë sado pak shterues në të gjitha mendimet që dhamë për uh, këtë rezume që u bëmë zhvillimeve në rajon përtej Maqedonisë së Veriut. Faleminderit shumë. Faleminderit për ftesën dhe kënaqësi ishte të jem pjesë e Agorës. Faleminderit. Ndërkohë ne pas pak do të kemi një lidhje me Dom Markun për të diskutuar mbi çështjen e miratimit të ligjit në Parlamentin e Shqipërisë, ligjit për barazinë gjinore. Dom Marku, mirëmbrëma dhe faleminderit që pranove ftesën për të qenë pjesë e Agorës sonte. Në fakt në këtë emision ne kemi folur goxha mbi avancimin e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Një prej ligjeve që është justifikuar pikërisht me këtë avancim drejt Bashkimit Evropian ka qenë edhe miratimi me 77 vota pro të ligjit të barazisë gjinore në Parlamentin e Shqipërisë. Mirëmbrëma, gjithmonë kënaqësi të jem mesin tuaj, aq më tepër me tele, teleshikuesit e dëgjuesit e shqiptarëve në Maqedoni. Si e keni parë miratimin thuajse me shpejtësi të këtij ligji, pa ju dhënë shumë hapësirë grupeve të interesit për të diskutuar e për të marrë mendimin e tyre përpara se ky ligj të kalonte në parlament? Sigurisht, ashtu siç është ba e ditur edhe nëpërmjet mediave, nëpërmjet reagimeve tona mediatike, në raport me këtë ligj, Ne kemi shpreh qëndrimin tonë si kishë katolike, por jo vetëm, kësaj here, duke parë rëndësinë e domosdoshmërinë e reagimit në raport me këtë ligj që fatkeqësisht u miratu, kemi reaguar dhe si këshill ndërfetar në Shqipëri ku gjitha komunitetet fetare, komunitetet kryesore të pranishme në vend, nëpërmjet këshillit ndërfetar kanë shpreh unison zanin e tyre dhe mendimin e tyre kundër këtij ligji. Pa diskutim janë kanë disa prej çështjeve shumë shqetësuese përveç përmbajtjes së këtij ligji, të cilat janë vendosur në pah gjatë kësaj kohe. Ashtu siç e thatë edhe ju, shpejtësia e miratimit, shpejtësia e aprovimit, një aprovim pa diskutim të hapun brenda parlamentit, ku në një farë mënyrë do duhej që të shikonim edhe motivet e vërteta të këtij, po themi, e ngutit për ta miratu, gjë që nuk rezultoi, por ashtu po njëkohësisht edhe e, ma përpara, siç ishin hapësira për konsultime publike në raport me grupet e interesit, e cila nuk ishte e, e pranishme apo në një farë mënyre të e domosdoshme siç parashikon procedura dhe siç bëhet në gjitha rastet. Patjetër kemi të bëjmë me një prej ligjeve shumë problematike, sidomos në raport me familjen, sidomos në raport me atë çka mund të bëhet dhe mund të shërbejnë më vonë edhe si mundësi deformimit të asaj çka është koncepti tradicional i familjes që ka karakterizu Shqipërinë gjatë të gjithë shekujve, pavarësisht besimeve, krahinave apo pavarësisht prejardhjes, por në një farë mënyrë që është edhe baza e shoqërisë. Pa diskutim janë një sërë pikash problematike, sidomos në raport me konceptin e gjinisë, që të jemi shumë të qartë edhe ta pohojmë që tani ne nuk kemi problem ose si komunitete fetare nuk jemi kundër miratimit të këtij ligji, nuk jemi kundër barazisë gjinore në vetvete në thelb si ligj që parasheh barazinë gjinore, por jemi në thelb kundër konkretisht të këtij ligji pasi nocioni, koncepti i gjinisë është totalisht i deformuar dhe nuk është në pikëpamje me rolet, me atë çka parasheh edhe gjuha shqipe dhe fjalori shqipe. Shqip, unë mjafton që... A mund të ndalemi pak këtu po. për të bërë një shpjegim, le të themi referuar një audience që nuk është në brendësi të këtyre zhvillimeve. Cili është shqetësimi juaj apo kë shikoni ju si mundësi keqpërdorimi apo deformimi që mund t'i bëhet në të ardhmen këtij ligji, sepse duket pak sikur disa gjëra janë si të kamufluara brenda tij. Ekzaktësisht, nëse marrim e shqyrtojmë ligjin nen për nen, të cilin ne e kemi lexuar dhe studiuar, 4.1 F-ja, do të thotë neni 4.1, germa F, pohon ose ma saktë përkufizon si gjini nënkuptojnë rolet e ndërtuara në kontekstin social, sjelljet, aktivitetet dhe atributet që një shoqëri e caktume i konsideron përshtatshme për gratë dhe burrat. Unë po lexoj, do të thotë eksaktësisht germë për germë, ashtu sikur ky projekt ligj fatkeqësisht është më i miratuar që ligj i referohet gjinisë. Nëse i referohena konceptit të gjuhës shqipe, shohim se fjala gjini përkufizohet si tërësia e tipareve natyrore që dallojnë mashkullin nga femra dhe që përcaktojnë secilin rolin e veçantë në riprodhimin e llojit seks, gjinia mashkull, gjinia femër. Që bëjmë një krahasim të asaj çka gjuha shqipe, fjalori zyrtar i gjuhës shqipe, referon në termin e gjinisë, shohim se në raport me ligjin e miratum, në ligj të mirat, në ligjin e miratum, është hek totalisht dimensioni natyror, biologjik, mashkull femër, nuk flitet ma për mashkull femër. Sigurisht, flitet për rolet e ndërtume, të cilat janë fryt i një konteksti social. Do të thotë se do të duhet me bë aktet nënligjore. Është totalisht e hapur rruga, të cilët në një moment të dytë mund të flitet edhe për prindin 1 dhe për prindin 2 si derivancë, ose mund të flitet për gjini të një personi i cili një ditë nadje herët çohet edhe thotë tashmë unë nuk ndihem ma burrë nëse është mashkull, dhe në bazë të këtyre roleve të ndërtuara në kontekstin social, nëse ky vesh rrobat e një femre apo një grua, detyrimisht nëpërmjet ligjit duhet të trajtohet si grua. Dhe kjo është një problematikë shumë e madhe që i hap rrugën një sërë një sërë deformimesh. Pa diskutim. Neve këtu unë ju referova kryesisht dimensionit të gjuhës, i cili është një të gjinisë, më falni, që është një nga aspektet nocionet kryesore. Por këtu ka dhe shumë pika të tjera të cilat janë shumë problematike, edhe për sa i përket sanksionimeve apo për sa i përket barrën e provës, të cilat i ngarkohet të paditurit, çka është diçka nonsens. Praktikisht nëse dikush të padit për një abuzim, nuk është detyrë apo nuk ngarkohet që ta provojë ai që padit normalisht, siç e parashikon në çdo ligj, të provoj akuzën që ai bën, po duhet ta provoj tjetri që është susi i akuzave. Çka e do të thotë disa raste specifike të cilat mund shërbejnë fatkeqësisht si abuzim, janë vendosur raste gjenerale, raste të përgjithshme, çka nuk bën sens. Kjo për të thënë edhe një pikë tjetër, e kupton, për në raport me konceptin e gjinisë. Edhe në fund diçka në mënyrë shumë përgjithshme. Ne e dim edhe nëse nuk jam jurist sigurisht, por kush është jurist i din shumë mirë që një ligj për që janë vërtet ligj do të plotësoj tre kushte. Në radhë parë, të jetë të ushtrohet me forcën e shtetit, çka është normale. Të jetë i arsyeshëm edhe të jetë i moralshëm. Jemi përballë një ligjit që nuk është as i arsyeshëm e as i moralshëm, sepse praktikisht. Ajo çka përmban në vetvete, përmban dhe mundësi për devijime dhe derivime të rrezikshme për jetën sociale të Shqipërisë. Le të mbetemi pak pikërisht tek tek ky element. Ky ligj sipas jush a po tenton në një farë mënyre të krijojë një realitet të ri shoqëror që nuk përputhet le të themi me realitetin kulturor që ka Shqipëria sepse në fund ditës sado që janë ligje pro-europiane, ato duhet parë dhe në kontekstin e vendeve ku ku këto ligje do të zbatohen. Eksakt. Dy gjana për sa i përket realiteteve të reja sociale dhe dimensionit europian. Gjëja e parë sigurisht motivi e, për pse kemi reaguar si komunitete fetare të gjitha për përjashtim ka qenë pikërisht ky sepse në, me anë të këtij ligji rrezikohet thellë, thellë edhe prurja e realiteteve të reja të cilat nuk janë konform traditës së kulturës shqiptare. Mjafton që t'i referona jo asaj që kanë vetvete ka ligji aktualisht, sepse shpesh herë një prej akuzave që na është bërë neve që kena mbrojt këtë ligj, do të thënë që kena kundërshtu këtë ligj nga ata që kanë mbrojt këtë ligj ka qenë sepse nuk përmendet askund as prindi 1, as prindi 2, as mundësia. Është e vërtet, nuk përmendet aktualisht konkretisht nëse marrim një lexim leterar, por në momentin që ti e ndryshon konceptin e gjinisë, do të thotë mënyrën e përkufizimit të gjinisë, ti automatikisht i hap rrugën definimeve dhe përkufizimeve të reja, sepse gjinia tashmë me këtë ligj, sikur e lexova 4.1 feja, nuk është më i lidhur me dimensionin e biologjik natyror. Pra në momentin që ti e shkëput nga dimensioni biologjik natyror, ne i hapim rrugë të gjitha atyre realiteteve tjera që tashmë fatkeqësisht i dim edhe prej agjentëve të komunitetit LGBT që çuditërisht ka qenë një nga mbrojtësit kryesorë të këtij ligji. Edhe pse këtu flet për barazinë gjinore, në fakt ky komunitet ka qenë në mënyrë fundamentaliste mbrojtëse e këtij ligji. Mjafton që ndoshta me pa dhe shumë emisione në cilat neve jemi përballë me këtë komunitet se si para çdo drafti, sepse në vërtet ky është drafti i dytë ose i tretë që ndryshon që ka ndryshuar brenda shumë pak ditëve dhe këto personazhe, këto më falni, këto persona janë të parë të cilët e kanë mbrojtur. Edhe gjëja e dytë për sa i përket identitetit evropian. Shpeshherë fatkeqësisht luhet shumë me këtë kartën sepse duhet ta jo vetëm për këtë ligj, por edhe shumë ligje të tjera, por për shumë realitete të tjera, edhe për shpeshherë unë kam dëgjuar dhe këtë idenë e pakicës e shumicës muslimane e tjera e tjera të cilët karakterizojnë Shqipërinë. Unë besoj tek diçka që nëse neve na duhet të tjetërsohemi për me hyrë në Europë, nuk vlen hyrja në Europë. Ne jemi shqiptar, jemi shqiptar që jemi musliman, jemi katolik, jemi ortodoks, edhe jemi bektashi dhe konfesione tjera që janë pranishme. Dhe tjetërsimi nga ky identitet i joni nuk na vlen, nuk na shërben për me u fut në Europë. Përkundrazi, nëpërmjet këtij identiteti, nëpërmjet këtij realiteti brenda që ekziston brenda Shqipërisë, në cilin për të gjitha komunitetet fetare, pa dallim, familja është e shenjtë, është një vlerë sublime e jashtëzakonshme, mbrojtën për gjithëve, duke u fut në Europë, ne duhet dhe e pasurojmë Evropën. Edhe unë personalisht jam i bindur që Europa na don pikërisht për këtë punë sepse nëpërmjet atyre çka ne përfaqësojmë, çka ne kemi, jemi një pasuri dhe një thesar për Europën. Kjo është gjëja e parë. Gjëja e dytë, nuk më rezulton kjo domosdoshmëria apo si thosh që ta miratojmë sepse për ndryshe s'na pranon Europa. Nga 20 e sa vende që janë pjesë e Bashkimit Evropian, vetëm 21 vende nuk e kanë një ligj të tillë, do të thotë nuk kanë mundësi dhe janë shpreh haptazi kundër do të thotë gjinive të tjera përveç gjinive binare, mashkull e femër. Në fundit brenda Bashkimit Evropian ishte Sllovakia, nëse s'gaboj, dhe Gjykata Supreme e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është shpreh përpara pak kohësh totalisht kundër gjinive të tjera duke aprovuar mashkull e femër. Pra do të thotë edhe Evropa është konform edhe në pro mbrojtjes së familjes. Por unë po hipotezoj, po bëj hipotezë, më falni, sikur do të thotë edhe Europa do të duhej që të na pranonte duke u tjetërsu. Unë nuk pranoj që shkoj në Bashkimin Evropian nëse më thonë se familja nuk është baza e shoqërisë. Unë nuk pranoj të shkoj në Bashkimin Evropian nëse më thonë që duhet tjetërsohesh, dhe duhet të jesh një i huaj apo i kundërt nga vëllezërit tuaj që ke në Shqipëri. Unë nuk pranoj të shkoj në Bashkimin Evropian nëse. E, pasuria, diversiteti fetar, se jena shumica muslimane, pakica e krishterë që ka një problem. Unë besoj edhe dëshiroj të shkoj në Europian, në Bashkimin Europian pikërisht për shqiptarin që jam, për atë bashkëjetesë dhe familaritet që më ka karakterizu si komb e si popull e tash qindra qindra vjet dhe dëshiroj sepse jam i bindur se Europa pasurohet duke futur Shqipërinë dhe shqiptarët brenda saj. E përmendët familjen si një vlerë e padiskutueshme e shoqërisë tonë. Në një kohë kur familja shqiptare dukshëm po përballet me problematika të theksuara ekonomike, me problematikën e emigracionit, po edhe me individualitetin që është duke ardhur gjithnjë më shumë në shprehje. Një ligj i tillë e ndihmon familjen apo është një presion i shtuar ndaj saj, edhe në mënyrë të veçantë asaj që ne konsiderojmë si familjen tonë tradicionale? E, pa diskutim është një ligj që e dobëson. Edhe e, një farë mënyrë t'ia bën ekzistencën shumë më të vështirë familjes tradicionale. Gjatë këtyre ditëve që ka qenë një debat shumë i madh brenda Shqipërisë, kam dëgjuar që edhe personat të cilët do të thotë kanë lobu fuqishëm që ky ligj me u aprovu kanë thënë që ne nuk jena kundër familjes, ne jemi pro familjes. Është një logjikë shumë e thjeshtë. Nëse këto persona dhe ky ligj është pro familjes, duhet të jetë pro familjes. Pse koncepti i gjinisë që është i specifikuar në këtë ligj nuk e referat në gjuhën e bukur e të amël shqipe, ashtu siç është në fjalorin e gjuhës shqipe, por do duhej që të kemi këtë përdorimin e roleve të ndërtuara në kontekstin social që duket edhe si një formë gati si një formulë kimike ta merresh dhe ta shkoqitesh. Atëherë logjika është logjika minimale, jo intelektuale, një logjikë minimale të çon të mendosh se këtu ka diçka mbrapa, ka diçka mbrapa e cila në fakt është në dam të familjes shqiptare. Neve jemi një vend që besoj në Shqipëri, por jam bindur edhe në Kosovë, në Maqedoni, që fatkeqësisht jemi duke përballë me dramën e shpopullimit. Një pjesë e mirë e të rinjve nuk pranojnë, nuk dëshirojnë të mendojnë që ta rrisin e ta krijojnë familjet e veta jashtë vendit, diku jashtë sipër larg në perëndim. Dhe në vend që të formësojmë politika të cilët në një farë mënyrë të emrojnë familjen, i japin hapësirë bazë dhe i japin mundësi që këto familje të zhvillohen, të jetohen brenda vendit tonë në mënyrë që ta popullojmë vendin, që të bëhemi një komb i madh, jo vetëm numerikisht, por edhe në formën e mirëqenies edhe të një jetese të bazuar në realitete ekzistenciale themelore, këto ligje nuk janë asgjë tjetër vetëm që ju hapin hapësirë grupeve të tjera të cilët faktikisht ne siç e dim të gjithë shkojnë punë në rolet themelore ekzistenciale të familjes. Dom Marku, edhe si një nga përfaqësuesit e klerit më të zëshëm në opinionin publik në Shqipëri, një pyetje drejt për drejt, a mund të kemi barazi gjinore pa barazi shpirtërore? Tashi, për të folë për barazi gjinore, do duhet ndoshta të bënim një emision në vetë dhe do duheshin kohë e momente shumë të mëdha, por unë besoj të dy gjana, do të thotë kur flasim për barazi gjinore, jemi bindur që duhet flasim jo për barazi në kuptimin funksional se sa në kuptimin e drejtave dhe një barazi e cila është absolute në të realizuarit të secilit në identitetin e vet. Kur flasim për barazi, duhet të kuptojmë që një burr nuk mund të jetë gru dhe një gru nuk mund të jetë burr. Por një gru dhe një burr do duhej të kishin të drejta të barabarta për të realizuar identitetin e tyre, si nan, si bab, si mashkull, si femën, si burr, si gru. Në këtë koncept, barazia gjinore nuk konsiston në përsëritjen e në bamën në të realizuar në të bamunit të të njëjtave gjana, por në një barazi të drejtash, të drejtash dhe të ushtrimit të lirisë individuale ku secili gjen atë personin dhe realizimin e plot të personit në liri dhe në të vërtetë. Dhe në këtë aspekt, barazia gjinore, përpara se të kalojmë te barazia gjinore, duhet të kalojmë ashtu siç ju edhe thatë, edhe tek barazia shpirtërore, pa diskutim. Unë besoj që brenda shoqërisë tonë, po i referohem sidomos Shqipërisë që e njeh shumë mirë, shumë më mirë se sa realitete të tjera, kemi shumë dimensione dhe shumë aspekte ndaj të cilave do duhet jemi kujdesshëm për të arritur barazi. Se sa të flasim për deformime gjinisë. Barazia shpirtërore në fund të ditës do të thotë ta pranosh tjetrin në identitetin e vet. Natyror, biologjik dhe duke i ushtru atë lirinë e domosdoshme dhe duke vendos në funksion të tij të gjithë njeriun ku ai të gjejë vetveten dhe të ushtrojë barazinë, dinjitetin e vet. Dhe nga këtu gjithçka në radhë të parë niset dhe ka forcën te shpirtërorja, sepse neve mund të bëjmë ligje sa dush për barazinë për shumë gjëra, por nëse në jetën e përditshme dhe brenda familjeve tona ose brenda vetes tonë nuk e jetojmë në atë dimensionin shpirtëror, tani po flas si klerik që buron edhe nga hyjnorja, është e pamundur të realizohet edhe barazia, të realizohet gjithçka tjetër. Dom Marku dhe për fund, do doja një mesazh drejtuar të gjithë ligjvënësve, të cilët në fakt janë shumë të kujdesshëm edhe shumë të dëgjueshëm ndaj mendimit të të gjitha grupeve të interesit në kohën kur atyre ju duhet vota për të hyrë në parlament, por nuk janë kaq të vëmendshëm ndaj grupeve të interesit dhe zërit të tyre kur vota e tyre vlen për miratimin e ndonjë ligji. E kam theksuar përpara disa ditëve se zakonisht kur ka Bajram e Pashkë, ato janë shumë të kujdesshëm që gjejnë fjalë nga Bibla, fjalë nga Kurani, që të gjejnë kartolina shumë të bukura xhamish, fasada të bukura kishash për me gjetë ato fjalë të duhura me ba urimet. Unë jam i bindur që përpara përkatësisë politike kushdo qoftë, përpara çdo lloj propozimit apo urdhrit mbi gjitha vlen ndërgjegjja personale dhe dinjiteti personal. Jam i bindur që asnjëri prej atyre deputetëve nuk do të kishte dashur një ditë të caktuar brenda Shqipërisë, fëmija i tij apo nipi i tij ose mesa e tij të jetë e rritur në një shoqëri ku në vend që me thanë nanë e babë do të ketë prindi një e prindi dy. Ata sigurisht tani thonë që nuk ka, por hapësira siç e thash përpara është. Dhe në këtë aspekt mesazhi jem shumë i qartë është dinjiteti mbi gjitha dhe ndërgjegja para të gjithëve. Dhe me urimin e lutjen e shpresën e madhe që edhe pse tashma ligji ka kalu, por të paktën presidenti dhe gjykata kushtetuese që tashma e ka në dorë anëtarët, pjesëtarët, funksionarët e këtyre institucioneve publike ta vendosin, ta ushtrojnë, do të kisha dashur që të jetë pjesë e jetës tyne dhe ose ma saktë të jetë pjesë e vendimmarrjes tyne të cila ma shumë se sa në profesionalizëm apo në urdhra të bazohet tek tek ndërgjegja, tek liria e dinjiteti i tyre. Unë jam shumë e lumtur kur të kam në intervistë. Uh, faleminderit shumë që i shtove vlerë kësaj agore sonte. Edhe për mua gjithmonë një kënaqësi e veçantë, ju falenderoj përzemërsisht për këtë dritare që na jepni e më jepni mundësinë për m'ju drejtu edhe qytetarëve tonë atje në Republikën e Maqedonisë Veriut. Faleminderit edhe një herë. Shumë kënaqësi. Shikues të dashur, ne përfundojmë këtu agorën edhe për këtë të shtunë, duke ju lënë sërish takim të shtunën e ardhshme në orën 20:30 në Almac Press. E meqë jemi në vigjilje të festave të nëntorit, uroj që të kemi më shumë respekt për të shkuarën tonë e më shumë mençuri për të ndërtuar të ardhmen. Natën e mirë.